Prej disa muajsh, qendra shëndetësore në pikën turistike të Zogajt është pa mjek dhe nuk ofron shërbimin e nevojshëm për banorët dhe vizitorët e zonës. Kjo situatë ka shqetësuar banorët, të cilët thonë se prej kohësh janë detyruar të kërkojnë ndihmë mjekësore në zona të tjera. Sipas tyre, mjeku që shërbente në këtë qendër shëndetësore, njëkohësisht banor i zonës, është larguar drejt Gjermanisë për të punuar atje, duke lënë kështu pa mbulim shëndetësor këtë pikë turistike të frekuentuar sidomos gjatë sezonit veror. Prej disa muajsh banorët e Zogajve nuk marrin shërbim shëndetësor. Kjo, sipas tyre, vjen për shkak se mjeku i cili shërbente në këtë qendër shëndetësore është larguar drejt Gjermanisë, ndërkohë që këta të fundit apelojnë që të ketë një mjek në këtë zonë, sidomos tashmë në sezonin e verës kur fluksi i turistëve është edhe më i lartë. Ndërkohë, për këtë situatë është kontaktuar drejtori i Drejtorisë së Shëndetit Publik në Shkodër, Jetmir Lumaj, i cili është shprehur se problematika do të marrë zgjidhje brenda pak ditësh. Sipas tij, institucionet përkatëse janë në proces për të plotësuar vendin vakant të mjekut në qendrën shëndetësore të Zogajt. Lumaj bëri me dije se shumë shpejt në këtë zonë turistike do të vendoset një mjek, i cili do të ofrojë shërbim të vazhdueshëm për banorët dhe vizitorët. Ai theksoi se mjeku do të jetë në dispozicion non-stop, duke garantuar mbulim shëndetësor për komunitetin dhe për turistët që frekuentojnë këtë zonë, veçanërisht në prag të sezonit veror.